Ministri i Punët e Jashtme i Serbisë Marko Đurić u takua në Prag gjatë vizitës së tij në Republikën Çeke me ministrin e Punët e Jashtme Peter Macin, me të cilin diskutoi ndër të tjera pozicionin e serbëve në Kosovë dhe tha se Serbia i kushton rëndësi të madhe marrëdhënieve me Republikën Çeke. Bisedat tona sot u përqendruar në mënyrën e përmirësimit të bashkëpunimit të përgjithshëm në sferën politike, ekonomike, kulturore dhe në çdo sferë tjetër, duke përfshirë aspektin europian të marrëdhënieve tona, çështjet rajonale dhe bashkëpunimin shumë palësh, theksoi Đurić. Avokati Predrag Miljković tha pas seancës dëgjimore për paraburgim të serbit Dejan Pelević, i cili u arrestua në Soçanic, në shpreson se klienti i tij të lirohet për të mbrojtur nga liria sepse nuk ka rrezik që ai të arratiset ose të ndikojë te dëshmitarët. Miljković u tha gazetarëve se ai tregoi se ishte e pamundur që klienti i tij të kishte kryer krimin për të cilin akuzohet. Ai theksoi se Pelević kishte punuar si polic që nga viti 1983, se ai ishte i njohur për të gjithë banorët e Serbicës dhe kishte shkuar në atë vend disa herë pas luftës. Është e çuditshme që pas 30 vitesh dëshmitarët tani po akuzojnë Dejanin dhe tha Miljković. Kryetari i komunës së Mitrovicës së Veriut Milan Radović dënoi, siç deklaroi, provokimet e autoriteteve të Prishtinës dhe tha se qytetarët duhet të jetojnë në Mitrovicën e Veriut, jo në Mitrovicën e Bashkuar, dhe bashkësia ndërkombëtare duhet të bëjë të qartë se plani Albin Kurtit nuk mund të realizohet. Ai deklaroi se kryetari i komunës së Mitrovicës së Jugut Faton Peci dje organizoi një marshim me nxënësit e shkollave të mesme nga pjesa jugore drejt Mitrovicës së Veriut për të nderuar 104 qytetarë të zhdukur të Mitrovicës. Radojević për radio televizionin në Serbi tha se qytetarët janë zgjuar me frikë dhe pasiguri për dekada të tëra, duke e pyetur se cila do të jetë hapi dhe ardhës që do të ndërmarrë Prishtina. Në Mitrovicën e Veriut, në vendit ku dikur funksionon dhe zyra apostës funksionon brenda sistemit të Republikës së Serbisë, disa punëtorë nga Ministria e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural filluan pastrimin e ambientit dhe përgatitjen për hapjen e zyrës të asaj ministrie, me saktësisht për agjencinë pyjore. Punëtorët nuk e dinin se kur do të hapet zyra, por konfirmuan se ishin të angazhuar në përgatitjen e objektit. Zyra apostës në Veritë e Kosovës u mbyll në gusht të vitit 2024 dhe disa ndërtesa u riparuan me vonë dhe tani përdoren nga zyrat e postës së Kosovës. Docenti në Fakultetin Ekonomik të Beogradit Veljko Mijushković vlerësoi se kufizimi i çmimit të karburanteve dhe ushqimeve bazë është i justifikuar në kushte krize, por jo në planin afatgjat. Ai për Kosova Online tha se qeveria shumë vendeve, përfshirë qeverinë e Kosovës, po përdorin masa kufizuese për të mbrojtur ekonominë, por paralajmëroi se kufizimet afatgjate të çmimeve mund të çojnë në shfaqjen e një tregu të zi. Megjithatë, ai shtoi se këto masa nuk priten të zgjasin shumë. Shkumbin Misini, profesor i ekonomisë nga Prishtina, vlerësoi se kufizimet e çmimeve janë të kundërshtim me tregun e lirë dhe mund të aplikohen vetëm në rrethana të jashtëzakonshme, siç janë fatkeqësitë natyrore. Sipas tij, qeveria e Kosovës duhet që në rast të rritjes së çmimit të naftës të heqë akcizat dhe tatimin e vlerën e shtuar për karburantët. Ai beson se kufizimet e çmimeve mund të çojnë në falimentimin e shumë ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme për shkak të kostove të larta, ndërsa ndërmarrjet e mëdha kanë kapacitete për t'i bërë ballë masave të tilla. Deputetja Partisë Demokratike të Kosovës Blerta Deliu Kodra deklaroi se kryeministri dhe kreu i vetëvendosjes Albin Kurti nuk dëshiron një marrëveshje për zgjedhjen e presidentit, prandaj Kosova po shkon drejt zgjedhjeve të reja. Ajo pretendon se Kurti po luan lojën e zgjedhjeve duke ftuar palët të bisedojnë dhe më pas duke u përpjekur të mbarë mbështetjen e publikut për zgjedhje të reja. Nga ana tjetër, deputeti i vetëvendosjes Mefail Bajqinovci
Vlerësoj se Kurti nuk e mbylli derën e dialogut, por se opozita nuk ka vullnet për këtë, siç deklaroi ai, një marrëveshje politike nuk është e mundur pa emrat specifik të kandidatëve presidencial. Moti nesër në Serbi do të jetë kryesisht me diell në mëngjes në perëndim dhe në mesditën e qendrës dhe pasdite në rajonet jugore dhe lindore pritet shira kalimtare dhe rreshje lokale me bubullima do të fryjë erë perëndimore. Temperatura e mëngjesit do të sillet nga 8 deri në 12, kurse ajo maksimale ditore nga 20 deri në 24 gradë Celsius.